Ti je aty të të respektosh ata, ti s'ke asnjë kompetencë. Po atëherë ti po jo jo ti po shkel ligjin. Ti po shkel ligjin. Dhe ne ruajmë të drejtën, bëjmë kallëzim penal dhe ndaj teje. Ajo që je duke bërë ti është përtej kompetencës që ke ti. Më shkruaj në cilin nen dhe në cilin akt e ke të bazuar veprimet që po bën. Më thuaj ti. Më thuaj, jo, më thuaj. Shko, shko, unë kam 30 vjet që merrem me këtë punë. Ti më thuaj, i thua ti lëre aty. Jo, jo, të lutem shumë. Më thuaj, jo, jo, KQZ-ja, KQZ-ja s'mund t'i japi, do të kërkoj provë. Kërkoj një provë. Kush është arsyeja që ju s'numëroni votat e Greqisë? Kërkoj provë. Dhe pastaj shko dhe shqyrtoje provën që thonë ata. Këta, këta e kanë hum, tashi duan alibin. Po ai mund t'i lërë të gjitha anash edhe çupa. Po mirë më lëri gjitha anash të presin numërimin. Ç'kuptim ka tash me lënë anash gjitha. Okej, duket që ka një tension, zoti Balla po ankohet për shkak të mos numërimit për shkak të kërkesës së Partisë Demokratike. Je je në shpërdorim detyre. Po jo mos ka vendim se s'marrin dot vendim, o zonjë. Po kjo është e rëndë. Në ky në mocion mos vazhdoj fare. Shkon drejtoresha KQZ i thotë shkelni ligjin, o djem. Neni 330 ju ngarkon me përgjegjësi, po s'bët detyrën.